Ne sot jemi mbledhur këtu në mbështetje të të drejtave të shqiptarëve, të të drejtave të njeriut, në mbrojtje të mjedisit, sepse është absurde të jetosh në 2026-ën, kur qeverisja na shet gjithmonë ëndrrën e BE-së, dhe BE-ja në të tërë kërkesat e saj mjedisin e ka pikën kryesore, dhe ne ndërkohë që shqiptarëve i themi që duam të hyjmë në BE, ne ndërkohë po coptojmë çdo pasuri me vlerë që i ka ngelur këtij vendi dhe e kemi hedhur këtë në tregun e lirë, ku po e shqyejnë sa luanët, sa korbat, sa oligarkët nga e gjithë bota, por gjithmonë për fat keq të dorëzuar nga qeveria jonë dhe nga oligarkët e këtij vendi. Ky gardhi është duket sikur është përforcuar nga hera e fundit. Kjo është qartazi, është forca që po tregon pushteti dhe dhuna policore dhe e privatit, sepse ne shikojmë kemi të arrestuara dhe unë ngela i habitur, pra të shikosh furgon të tërë policie të armatosur dhe të shikosh furgon të tërë dhe me njerëz të forcave private të sigurisë që demonstrojnë forcë për të trembur qytetarët që po vinë, më shumë polica se sa është absurde. Qeveria, siç e dëgjova dhe zonjën, vjen këtu dhe demonstron forcë, jo në mbrojtje të drejtave të ne shqiptarëve, por vjen demonstron forcë për të na trembur që ne mos i kërkojmë të drejta, ne ta dorëzojmë Shqipërinë. Po është absurde, duhet presim ne që këtu të shikojmë vilat dhe gardhin prej betoni që as mos të shikojmë se çfarë po ndodh që të ngrihemi për ta mbrojtur vendin. Unë jam i mendimit se të tërë ata shqiptarë që i quajnë veten patriot, t'i lënë ato dy shqiponjat me duar që bëjnë nëpër internet dhe të tregojnë një akt të vërtet prej atdhetari, prej patrioti dhe të vinë sot kudo me ç'të mundësi të kenë dhe të ngrenë zërin për ta shpëtuar natyrën. Sepse me siguri shqiptarët nuk mund t'i shesin botës perëndimore, nuk mund t'i shesin vilat që do bëjnë këtu, xhakuzit apo jahtet e shtrenjta, sepse ato i ka shpikur vetë perëndimi. Ne mund t'u shesim atyre natyrën të ruajtur, të trashëguar për brezat që do vinë, sepse kjo është një pasuri që nga gjithë planeti mund të vinë ta vizitojnë. Dhe ekonomia më e mirë që mund të krijojë këtu është ekonomia e menaxhuar në të mirë të përbashkët, duke ruajtur dhe mjedisin dhe duke i dhënë zhvillim zonës në respekt të mjedisit. Kështu që ky përforcimi që kanë bërë këtu sot më tepër është për të na treguar ne që ne do ta mbajmë këtë me dhunë. Por në qoftë se populli ngrihet, nuk ka dhunë policore që i del për zot. Kështu që e vetmja rrugë është që populli të ndërgjegjësohet dhe t'i dali për zot pronës vet. Përndryshe ta harrojnë të mburren që janë krenarë që janë shqiptarë, sepse s'po bëjnë asgjë për Shqipërinë. Ky është mendimi modest.